passion. Oh, Sasha Bunun. I'm no lad, Tabby. I'm no lotion. What do you mistake for? For an address in Fulton Sonnet? I'm no lemmer. For Kibe? Slera atas me po nuti. Mos u pshtet aty, mos u pshtet me para u blej. Mos u pshtet aty. A kur e blej shonë me para e heshën apo rrugt malit. Nuk të dhëmshën e tash se e ki blej me para tu atash po dhimit, ha? Normal, me njerëz është ai. A? Me njerëz, ha. Se më dojtë të atë pipunës, nga të e kryva u bë. Shka erda, shka dule, shka kia. Shpa shka erda në shpeteme të... A pa pilqen? Në shpeteme të vlau jem, që shka erda? A po, a? Te unë, te vlau jetë? A ta shë gjithë më më thë vlau, a? Shka më ke botë i mu? Shka më ke botë i mu? Shka të bërë marë në ty? Unë nuk e di që të mu të marë nua, me marë frima, me këshyra, me dole, me hita, po ke Mos e pështet që atë vjem të të. Haj dreshje, hongë, dhe fshan ta se bëm vje pëshort është, haj. Mos për malë temin, mos fëllë që këtu. Në të nishë për të. Ma për baca bimë se. Shkoqi! Për shkoqi! Që më ke po a? A për do me të një e kejta? A? Më ke për zonë për shpis. Me gjithë gru. One? Një! Dë! Ke këshyë më mamor këtë pasunin shka e kam. Tre! Nonën! Nurën e këtë qitë e kanë pa holë këmi distovës. A për dalo, kotër! Ju marë me të lytë në dim, se ju me të kërka, më ke pështy ti me gjithë kratonë. Pas, ju do me gru, më kështi mu me shku më bo kohërët e mi, ta këmë pru gru në shpi, kur ta pru në shpi, ti me kudra aty. Morë më dhëtë më të ardhë, hej! Morë i plak, asë një zë djetë si ki, më s'kosh, më s'me muë. Tani, unë e punë në Zhvicër. Po me mollin diku ja pëshorë sa që e ka. E për qëtë punë, ka marrë mi drejtu që të punë, ba Sabin. A po ujsh me dhe... Tvesha! Ua, ti gjollë, shka këtheja të gru, se me shto ke pjellë. Ja! Unë e du me marrë tre. Aja e reja... Po a ma prunë e ti marrë, marrë ti të zivë të zotë të vjeqërë. Unë hajgore më dhe bona me këshira aferë. Një me? E hongre ti po dollë një. Një me? Po. Ba Sabin. Ha? Kretë Kosova e këshirë marrë veshka i të banë mu. Këtë qëtë të zeza me ki banë, ti mu, Bacabim. Shka e marrë të të banë? Bacabim, lijeti shkam të të banë, këtë qëtë të zeza. Shka? Po, me gojë si të marrë, si të pranu lafë. Jam të të lutë me tanat mjerat si të ngu. Bacabim, nuk ka me të zgjidhja rrugë tjetër, Bacabim. Vesh doj mi rakë soj punë me zhëzh, me avokatni, doj më ra në gjysh, Bacabib, mi i da një herë për gjithmonë edhe s'du me pas ma as t'hima s'dalë ma me ty, qështë ta da në gjykata, qështë të kofte edhe... Me mua me gjyqa? Po, Bacabib. Lavin do me qitë në gjyqa? Po, pa shra zote, s'kam shko me dvo. Qëka që pa ftyri, ja? Unë e pa ftyri, ja? Qëka së dje hizë dje marë ty, ja? A tash, unë e kukta e pa ftyri, ja? Po, ti më regat... Më se e din ka i Kosova shkam ki bomba, qështë unë e pa ftyri. Ek mëse se din. Mëse ojtë tash këto? A jam jo me dosht pik pik e bëj, me sakice prej. E ku mbo vetë, se më smak i bletia? I që që asë duërën ti më sëvë nëse ma fliqë. Bacabim. Ha. Leta morën vesh. Qësh nuk vijë une, se s'du apet më ta morë ftyrën ty une të rujë. Leta morën vesh krejt Kosova. Po? Qëshin atë u da edhe një herë për gjithmonë po da me une ti. Edhe ma ferti e kështë në Gjermani e kështë ferti. As me arë kërkosht, na mujna mu da qësh dhe me ty, ja, me ty zdohet kërkoshin, kalaj. Ja, Bacabim, janë ba, Ej, shavat javë jam të arë, sot u harë me ty e të arë. Lishi banë plaqë ka del pishpije o kryma bit. Që dal pishpije që e kam derë njërësën për shatë shpija, për shta e kam derë njërësën në pishisane me dola. Jo mërë pasha këtë rëzët dilit me konë sa... Se pje e pëzërti, tapija të unë mërë i kam... Cëla tapija i këti? Për mi veti. Cëla tapija, më kishku më kishpal mu dhe kom tash tapija, ba të bibi. Pa ti, dhe për zholi, tja nuk i te po i bit pa gru, pa fmi, pa kur gje, pa pore, pa shkret mërë jeti, shkreti. Por zota, kusht ta ka bleshta? A? Kusht ta ka bleshta pi Zvicre? Sdi. A? Kom harrua bo ma të kjo. Shiko, po se djeta kam prun flokëtëre. Nejse, halal të kofshin krejt, Bacabib. A për mi ban halal? Edhe një zgjidhje më ka jetë. Ha! Edhe një zgjidhje. Ha! Me e prun televizionin qëto, e më arë me e po televizionin shkaj të dit me botin mu. Shkaj të bon në një mërgjimtar që e ka derë njësë. I ka shku muni, i ka shku jetë, i ka shku... A mëse për qëra? Për që të dhe? A se shte kërkon gjina, jo. Po fua? Vëllë, mëse bo falë. Nëjse. Ha.
le ta shohin krejt çka i t'i boni mërgjimtarit. Shkam të të bo? Shkam të të bo? Ha? Shkam të të bo? Hajde. Mos e shimi të jeta gjarra. Jeta gjarra ka më ta marrë ftyrën. Kush? Po t'kallëzoj. Ta rëhi thush. Apo, thu për thonë t'ako. Apo do të Ermal Panduri, apo do të jeta gjarra, apo do të Lenar Kërçuku. Ku po dojnë? Debat një po të më më qitim. De, unë e ty, bol për bol me dol krejt çka kimi thonë. A ti ka bo bash me një hu? Bash hu mu ka bo. Te Lenar Kërçuki po të më shku. Kërçuki i thuhet. Pirçuki. E, shimet e Lenar Kërçuki javën këtu. Kismet në prision. A? Në prision. Pressing thirret. Çaty. E, çaty shimi pran apo do sonte? Apo do sonte? Sonte kismet bësh në kuf shanjo që i thon vetit nanç. Shka? Edhe ma ngup me tre vije. He. Edhe çaty ku më tash ti kliç në komentar zot. E, edhe çaty në mush, atë vish edhe gjykata na don edhe u ky. Kismet debat nin ja, ja. Kam fitu. Cilën debat? Edhe në gjyqni. Ja ja se populli nuk hojn bar. Populli bodoll nuk janë. Sëm rren mu populli nuk i rren. Okay. Se populli janë të pa, ke shkaj të ditë me bo. Okay, me muja. O ky ti me mua. Ma kimë di shtu. Hey. Shush. Shush tak. Marshan. Marshan. Jeri pa ta. Hitler go shan. Fleshan. Çupaçi. Çupaçi. Pisin i herë. Ti ardhi natë që i kumë bli bimbi, që i kumë shti me zvëshnika kërgjë kërgjë 6-7.000 euro. Pisin i herë. Je pa asit i bukën me gjatë dhe me tapështirë. A e gati? Po, po, vishë, okay, qitë mikrofoni. Ti gjojë, ngëmë. Po? A e lidha një që dorë, apo do këtë realni? Se a ke dorën e lëndume? Jo, po çfarë lëndume? A është vajzëm shish, nuk është dora e lëndume me ke lidh. Jo, po pas fikum duk më bosa për mesa më ma bin pi publiku, do më kujtu që e kum thën tre vana. Zotni, kjo që po e bën është vepër penale, është gënjeshtër edhe dënohet. Ha? Kjo që po e bën te, ha? Është vepër penale edhe dënohet. Pse penale? Çka penale? A më lën çfarë penale? Dënohet, mundesh më marr dënim. Po pas shumë vetë mi unë çem të bën, çështu pse ket po rrain. Kush po rrain? Ket. Kush? Sa po këtë që ta ka ndërë i valen sylin për lima? Po, valen sylin është për balë me fakt edhe me dëshminë e gjukat për rrasin e ti. Po, o ba, që në vetë e kumpo që e kam nuni Azam Vlas, që tu? Një qka? Azam Vlas. Por në? Azam Vlas, që tu? Azam Vlas, e ke fjallën për fash. A? E ke fjallën për fash. Po, dhe në faqe? Jo në faqe. Këto që e ke vendosë ti, që përna gënjen krejtve, e ka vendosë në kokë edhe quët fash. Po anë dhe foqë, që si, një cë, foqëke këtu, kështë qatë shumë e kanë rej. Po qëfar të piko fëkon, aty, me sasinë? Okej, a jena gati regjia, mujna me vazhdu? Po kemi edhe zotin Martin këtë? Po, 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 hozër. Okej. Hajde. Ha, unë atë struj. 3, 2, 1... A në olë struj, a shpeshtur jo? Aha, që shku. Jemi live, indirum. Përshëndetje me shtë dashur të emisionit Pressing. Gjindemi këto në një ambjant pak më ndryshe. Leonard Kërçuki nuk do tjetë pjesë e këti debati sonte, pasi që debatin të cilin do ta shtëllojmë sonte, është një debat mjaft special dhe mjaft kritik si bas atyre të cilat nga kanë treguar panelistët këto apo vëzrit këto. Do diskutojmë së bashku me Habib Bajraktarin, dhe Martin Lugën për që disa çështje familjare, private, të cilat kanë ndodhur në mes tyre. Po du me e nisë me zotin Habib, me qenë se është edhe po duke që është i lënduar, edhe pse debatin e ka thirë zoti Martin. Po du me e nisë me zotin Habib me na tregu prej nga ka nisë krejt kjo problem mes teje edhe vlautan. Pas, mas pari mirë më roma, ju pjerë gëzëj para misionin presion, Pressing. Po, qëto, edhe, ashtu ka ka Leonard Pirçuki këtua? Leo, i ka disa pun të urna dhe njerë. Leonard Pirçuki. Kush? Leonard Pirçuki. E ke fjallën për Leonard Kërçuki? Qëto? Leonard është me disa pun të tjera, ja. Nuk ka mund me qenë pjesë e debatit, dhe t'je mund të sonë të bashkë për me. I bënd të fola për mi e ju përgëzaj për emisionin. Emision shumë i qëllumë. Unë një një kibocit me familie, me ketë, me akrabalak, me shkajina, fort debote, interesant të të mira po bëni këtu. Unë e batë ju morë sot me kalëzut vërtetën dhe vërtetën. Nuk lejot të të bëja... Po, ma ka një apet, vëzë. Vëzë, përcëmë. Pima, qëtë ma. Vëzë, vëzë. A ki shkrit? Në falë, jemi ardhë këtu me diskutu një raport krejtësht ndryshe për juve. Në mosë së përbanjke me dhezë, masabim. Po thotë zban me dhezë. Zban me dhezë, jemi në studio. Zban me dhezë. A, me më falë, që e më në investu. Bas, po të kalëzera në skajfje për pej, pa rajt, kur gjone, të kalëzhu vesh të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. I bitum jëmë të këtena ndikë. Në që dërë, bas, i këmë tre shtrofa.
Pre nga ka ardhë lëndimi, si pasoj e qkajt ka ardhë? I që ti pisi që aty që e ki ti ngat, e unë që e kom për bol. Ba që më kom të hullos në bërë, e kom një hullos që aty hoj dhe poj dhe knosht në të poshtë të përpjet, i më kom se mas mirë i shtrit, vish kur ka ardhë ky me gjithat kodrën e vetë, me grune vetë, hap, hap, ma kanë zonuën, të më kanë rrët, do më kanë hy për mi, që e ma kanë këthy dyrën, s'po muj, as mi e kimet në hu, as po muj më kru, as po muj mi nuk nërësjet, va të ba, gjethi nuk shë, s'po muj, me live, a. Zoti Martin, sa në të vërtita, kejtë këto deklaratat të cilat sa po i dëgjuam nga vlojët Habibi? Qërë, në zalëm pëtina, ba. Ti, gazetarin dhe rumë, zotri Lenard, e vërteta, që ndërën krejt në ryshe. Fillimisht faleminderi që ma keni dhonë hapsinën si mërgjimtar që jena pjesë e Kosovës, e meritojna me qenë pjesë e Kosovës, edhe problemeve të Kosovës. Ti e gërnaq. Ky zotria këto është duke gënyër dhe duke mashtruar. Falemora që ka shpia që në të fërshë për të të bërë. Rënat mund t'i ngrenish me mutë, zotri. Ti rënë, dash me ditë rënë. Ju lutem që të sanë, ju lutem që të sanë. Po s'më një apot borë, kërë është të zirë. O, zotri, une kam sakrifikuar për te dhe për familjin e ti. Kam derdo gjersën time dhe kam berë mund që ta finansoj këtë zotrin në fjallë. Po, zotri Habib është duke thënë që te bashkë me bashkërëtën tënde e keni sulmuar fizikesh dhe si pasoj e kësaj, ka ndodhër edhe lëndimi i zotrin Habib. O, zotri, e vërtet... Që e ku atë shmija? Ti ata të marë të hret e ki vra dyrën, mos më shëtë në full. Me të marë të hret o pisë, me shmajtë. Ti dzivë të zotë të vjetë, zotë një. Ma unë kësha po. Rrëra! A dy? Bash. Vishinë është të kujena. Se të shakal dzonë ty. Pra, si të përëshini edhe ju, jeni duke dëgjuar me veshtë të juj të gjithë në kitë emision glamuros dhe shumë interesant që behet në gjithdo familje shqiptare. Ky zotria këtu është një mashtrus, është një ordiner, është një prevarant, ky është edhe fajdigji. Kënë shënë pare me fojde, unë ishej pare pi zisre, derdhe e derdhe njërësën me gru, me familje, me krejt. Kuka materiali mje. Je zëtri, nuk ka punë qëtësime, se gjerë se mërgjimtarit, këto po kesh përdore, zëtri. Prandaj, i lusë të gjithë mërgjimtarit, do të kenë kujdes kur shënë i pare në familje, se kur të kjë pisët, të kjë shenë, se kjë shenë, e kam një pytje për juve. Prej nga ka rjetë krejt kjë problem të cilin e keni bashkë me vlonë? Gjelozi. Gjelozi pasha këta reflektor, jo shë rrëfë sënjë të dyve në kosha që janë rrën e fjallë. Gjelozi se unë e ka marru shpitemen. 250.000 euro ka shku gruja me alip se ka pas nevoj për tu. Janë konë pore të ona, pore të njërës. A konë që është të bëtë sëbib? Mësëm le me gënyu! Je kredin! Mësëm le me gënyu, bëtë sëbib! Se kom marak me ndërprej, po të kam të gjithë, kom qef me lo me full deri fond. Hamomin e hyrës. Je të rajt keq, ka e të thonë. Anite. Ue, gëshë për thëmë, ka rajt, ka thonë të amare shpinë, në tre kakë, ma ka maru hamomin. Kë. Ka thonë të izolej, ka thonë të ly, ka thonë të shtrej laminatni, ma ka maru hamomin të. Kë. E ko një gru, një kom shtramë, një kohre boni. Po të të drejtë. Pse s'fëll për e minë, pse nuk fëll për e minë në tonë, ma kudër. Ma rrugej! Zotni, jemi në debat... Po jemi në debat, po të vërtetën dhëtë mi aplosë në sajtina! Se pa ja thonë vërtetën nësaj kë nuk mërvesht! Kohre ka bo një katon! Nuk ku më kalon 3 ditë 3 net me flejtë në gjumë me atë benvene papiqullës! Ti dzivë zotë i vjetë ty atina! Kohre këni bo një Kosovë! Pak që ka metë Kosovë po orën shpiteme! Shakibë, shakibë, zërë! Që shtë pjepër? Shakibë! Zëtni vishina në mesin, a e në drejt për drejt? Jemi drejt për drejt një. Jemi drejt për drejt, ju lutem që të sanë. Lut me, mësja jetë tjelen, shënë e gujë, zëtni. Opa, stonaj, kom të dalë për dyrve, im kom të hetë, vish kur më ka zonë, këm ka dalë, bëti stohës, kë, me gjithë grunë e vetë, etë më ka në rastë të dionë, haaj, më kanë qitë për plasë. Këta e më pisa me, kë me gjithë grunë e vetë, kë, helios, mboni, Po asë të muon buk me ome, ose ja du dinonën e këtina. Se me ome dinonën e këtina, të të pa. Êshtë hera e dytë, i ndërru, zotë Habib, është hera e dytë që je duke akuzu për sëllën fizik për e i vlau tënë. A ke fakte për këtë, për kripto që shëtë? Që pas faku, bu do me shpo, ma shumë se ma kam ty dyrën të tre vetë. A i ke dokumentat e mjekët? Shka ka fakte? Edhe fakte ki blia, edhe fakte pasë të tja, Edhe ti edhe fokët e pasë, e me pojët mi, unë e shëpojë për i Zvistrës, ti kjo artu në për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 
Ti shu pare, onestina, këtë kartë investu të ble fakte, të ble sene në Kosovë.
A kujtas se ne nëzicemi në budola? A kujtas se ne nuk i diba? Faktet, zoti Marten, faktet janë dëshmi për të cilat mundet me na tregu zoti Habib, që a janë të vërtita lëndimet të cilat ja keni shkaktuar, si që dhe po thot inderume, që jo e keni sulmu. Ke ndonjë foto, ndonjë video, ose ndonjë diçka tjetër rreth këtyre lëndimeve, sulmeve që të kam bëty? Unë këtu ju morë me full hakikat një mënyrë horizontale, vertikale, pjerë të zi kursesi. Po të kalëzit drejt. Bile, bile, di me të thonë, nëse së nëbisen në full shqip, unë së full edhe gjermonisht. Unë ndërmaj në cingër gantirën. Garantoj batë për krejt të që po thamë. Në si dush, ta qeli fosh në që i thoti, këshyrën tre venë kërë kom dyrën të kërës, po tut në jeri, bjetë fekt. Nuk gëzojmë, nuk jemi live dhe ka... E të rështu e njërë në përshpija. O ba, shëm ka bo këj mu, i më konë në shpita e më të nejtë se mas mire, këj më ka hi me dy gjemë vetë, më ka re para tre mujve, përse kom në me zonë. Të re pasha, më së më qitë se... Këma ka re dhe grua. Nuk është të vërtjet për shenë. Jo, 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 me rajt nuk e të lejoj. Meni ka merat, me rajt nuk... Mosu bashen, mosu bashen, se pasha zotën... Bashi rrugat. Anite, ku ti thon rrugat? Ku ti thon rrugat? Ku ti thon rrugat? Ma shen. I ka fshol shti gazetore. Gjerma ja, se pasha zotën. Dy duvër të prej ma shen. A mundemi... Gjerma ja, a mundemi me vazhdu debatë? Ja, se ka vërte, ta koj nonën ka rikë në qëmë! A mundemi me vazhdu debatë? Me shtike njërë, me shojt nonën e vetë me shtike. Ma shen, te hongë njërë se në huj. Kur, mëse shoj nonën, unë së rrimosh të. Kjo është e mëse në përësitë, mëse ti, unë nuk të rrimosh të. Do ti ti e këtë të debatin. Unë e kam të debatin, po me kitë shenë. Kusë këtë të debatin, a unë atë? Nuk rri, ma shenë. Ma shenë. Të ka zënë policikë në të kalzunë e ty. Ma shenë, të këma këtë mikrofon. Dhinja. Të shumë goshë, kam e qurë të avokati, kam e qurë. Të dashë shikues. Të dashë shikues, si që po mundë një edhe me e pa, debati mes dy vlezërve, vetëm ta përfundoj emisionin më pas rrasë. Një mësë pak pas, me si përfundoj se kom një farë më abeti, a u kry, kepë. Ta përfundoj emisionin mas një mundë e mi më vazhdo. Si që po mundë një edhe me e pa, debati mes dy vlezërve, Martin Luga dhe Habib Bajraktari nuk u zgjedh për mes studjës e presingot, po shpresojmë që rasti ka me u zgjith për mes gjukatës. Patëm disa skena dhune këtu në studio nga dyshja, kështu që ju kërkojmë falje për krejt këto skenat të cilat ju i patë për me studios e presingot. Unë ju falemderoj shumë për vëmendjen, natën e mire. E malë, he birë! O, mi Habib! O, mi Habib! Kjerë të ty, pa s'ka? Qe, qe! O, mi Habib! Qe pas, qe dule, dule. O, mi Habib! Ndani, mi shpak. Këtër, prej, dini që tashti? O, mi Habib! Thoni këtina, nuk kam mi Habib në shpe. Edhe për cilën e ka dyrët, ma shtranë që të në caka. Ha! Nuk kam mi Habib! Nuk kam mi Habib! Nuk kam mi Habib! Thërma mërë, se që të mrena kjeve sahine. Vë një morë për nënë sigur e si kësha kalëzua t'i nëne. Së, së, së! O, mi Habib! Së, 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 Qëraj, qëraj, që mirë, që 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 mirë. Pas du, qëraj, pa nuk ka mi Habib, e te. A, thiri kush kna! Që, që të ju një tonë. O, mi Habib, shuj, që që tash shkri. Nuk ka pjokin shpi! O, mi Habib, hajde, hajde dili jashtë. Së pa të që, pa të që. Zera shtu më mëthë pucat. O, të nga tjeta, bat. O, të nga tjeta, shes. E, si. A, i e mira, si, ja. Se pjok ka dul, i kom thonë, kur vjena i kush në e banë gji, dhe kem të e nuk një pullë në kodë. Ju shie, a je mirë. Këna prej për dorë, sonë të me unë a foka ju të që. Na foka e. E paske në unë në gruzë gjollë, që shtë të thujnë, që shie? Të furt, bile. A jesh në është hajtë ahim. Ja, jesë kemi shumë i shumë i shtëpi për bojmë dhe lofe. A në më bojmë, a betë që shie të nejtë. Po po të mullë. Se në gotje, ha? A o unë mi shtë e para kjerë ta, par një para kjerë që ta. Ani që të rinë. Mësë më pështetë në kërë. Jo, jo, në më të pështetë. E kam mërzi. Ku i e bre mi Habib? Ha? Qushie?
Mirë po si nësh, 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 sabam, sabam, për njemi shtu një, dhe tre numër jenës. E shesjar. Jo e një mirë. Mirë ti me mirë. Apo lëllës. Ka po aktive. Apo mërzitës. Më mërzitë. Qështë po pak arsen? Mirë, mirë. Shqyre, pas gjallë i rriti mora me thonë. Misa, bi më bakë shkërt. Tri dit i lipe për kërë. Ha? Tri dit i lipe për kërë. Së do bohë e pesta dit. Au, basë. E, po dhe për mjështre. Plishnija këmë zonë muralu edhe po harraj. A ti tu ka kështë që këmë lekirën për tja? Ja, pështetë o basë, më stanin. Jo më që shë që pështetë më shtu tashne. Më që jo basë në shajnë. A din, qa? Po dhe. A i një mirë? Mirë. E për lëdhës? Ka pak. Qa kona i tre? Po loj, kur gjejtë qështë. Po po të punu qështë. A për shqitën pjesta, jo? Po po mirë, dhe jam dhe Pse kur këm pas më tjelon e basë për haraj? Par dje, para dy dite. Edhe? Së ti këm dhonë haloa? Ja, së mi këllon heq as njo. Për një me a? Për një me dhe. Unë a ditë në zonë a bes, ti dha shporet. Tha mi nëzit Martinit. Për mi zonë bes, ki ku ne i zë bes, ato më zdishë. Ku jenë porët? Me menë ti këm dhonë për onër pas në po. A një mi gjabi bedha i gorë për për me mua? Jo, seriosisht. Po, jo, ti me pashinje Po t'ka lëzaj? Jem të ditë o batë, po kur i ja për burra. Po t'ja bello? I bonë në porët o batë, ta mënë, bile përsi t'ka bëgjike, a hinë e që knina? Po, po, që knina hinë, së po t'a kam hinë, se anë hinë as hinë, anë e. Së një pra bërë t'keshis? Jo të, tu dollë, sa kak, peshë, erë njoni, ishko në ngushtu. Tha, ja së djekur, mu më më thonë që ashtu, kam të më këputën, tha, shabë e shako tre, tha, po më vynë, 30.000 euro, tha, pse? Tha më kam jetë një vlasë, si kesh mja maru një shpika, tha ka thmi, ka la blak, 9.000 kesh prësh, një mas njale. E unë në gjepi pata, tu njës të ti, ja dhe ashtë mene herë, thash, ha, merri. 30 pata, po qëto që pata me të jelon ty, se dja 23.000 këna bo pazar. Që është bleda i gore po përndin një mea? Po së qëmë të baj gore o batë? 23.000 për në pazar, edhe të zola bejes, ta lash kjerën, më thë 3 dit, po e ke qëtë mirë se me këshyra është mirë? Po ja mirë, ja mirë, pa behone së kishë posë. Plus ja pas këtë një blani ikonë, me njerë bre. Po kam qëtë me vozit shpet adrenalinën e kom marak, edhe me bo drift ta e sene, e të një mësuve trotuarit, po las të rubu kjo, unë e kom bo këtë psakja mua. Jo, po qështë është. E të një qështu pa. E ti me porët mija, po të shkëm për një mënhol këta? Veta unë për ty. Veta më thano shumë humanist, e si janin hesh, se zhalit, për shta i lasho bat. E të e di që thashtë të jetë të një sivop. Që s'kom qef veç vetë me fitur se vopin. Jo, që ashtë, kom qef shukët, me shukët asha mirë. Kur e kini atë 1 milion të mu porët, po më interesa me ditë. E, ta është dush me prit, vëlla basë, kur të përshilë zutë, shumë më bësë. Unë e për t'kallë zesë, për 24 urë, mas shumë t'i porët, i duhe. Më së gutë të basë, më së gutë të basë. Jo, e në së gutë e aheqë, u e se kom morë me flejt, e minja ka me flejt, që të, unë e të qëtë onda. A? Që shto, në herë, bon me një se nuk një bashkë. Qysh? Jo, e mena, mena mirë. Mena mirë, mena. Që shto, se... Unë e ka me flejt, qëtë onda, e minja qëtë onda ka me flejt. Në krejt e minjën e... Qatë kom i ke me flejt? Por në me aki, jo? Por në me aqizë? A i të dishka e të full. A i të dishka e të full, për mosu mosu... A i të ditë e? Mosu sa e të ditë? A i të ditë? Mosu sa e më të ditë? 24 ore kia? Mosu mosh frim, gjallë! Edhe ti mosu mosh frim. Ti ku tu ka ke buri lëtë, be? Se prek njëri në gru? He? Edhe ti du të mi pru po ore mos me të prej ngrue. Ti sobri në kështë? Në thashën e me me të prej ngrue. Ti sobri në kështë? Aja mu të me konë gjyshe jem. A, di që tash me me të akuzu për përronim bre. Po ti su në mua këzën. A, di sovjet bërë gjë hëndë. Sovjet e honë bërë. A, di që të rëshunë sa frim. Hele është mojnë aty. U e ti zëtë një. Vit më shumë shtëmë asë që në apartam për më tu ti mua? E ati në apartamin, e ati në apartamin e në... Thuj me më falj... Ko është me të më të më të... Kërë në me e dhe më falj? I hupe përët e hupe hupe! Kërë në hupa? Me kryta më shrej. Kërë në më shumë me krye? Ty. O, e ti më shumë me krye, qërë apë, dhe më ta vërë kryt. O, hej! O, të gjë, më shumë qartë po thëmë. Ja falsi njeri me më më të manë gjithë për gjithëshi. Shtetë këtë edhe më kazën ti muë. Shtetë shtë edhe si njeri për vullëm. Shëmë të po kejtë zhjetë muë. Shtiju ma nejtë kësheja. Shtiju më të më frëngatë. Më të më frëngatë. Bashë, që shka po të thëmë. Thuj ma bon halal për qatë fjallë, thuj për të rejtë i tjelën. Kujna me bo halal bre? Kujna me bo halal bre? Kujna me bo halal bre? Kujna? Po mu vë vjen kja që i mëqëm se që
Kjo për domacina bat. Ta gjë. Po domacina se ti domacina, ja? Po prap. Të bota lavera çdo ditë. Kush të lavera? Ti. Më sta kum vjet kjerë. S'ma ke vjet pa ke blie. A kjo po pazor sok e thon. Po sok, jo sok na thon, ja katore. Unë ta kum moj 27. Po pse on pazor bat? Po on pazor, ne bëna pazor si pazor. Se s'ke on porët. Kush porët? Ti. Ti s'ke on mili. Ma herë. Çish ti? Unë e mor e çeminën. Kush e ka? Kush ka çeminën? Ti. Jo, mos e bëj çesë zgrua. Shihim shish atje. Ku? Çish atje shish. Po çka bëu ata tin çenef? Çish ka bëu? Po më do si burrat. Çish ka po të thambat. Mos u gocem të thon se tu ka këtë djalëri me ta shtyr buzën tomël çet. Buzën çet buza tomël çet. Çet ty. Hiç. Prit një javë ditë parë ti. Çi çai do kombra një javë ditë? Një javë. Ku është një javë? Kur niyet hiç? Kur niyet hiç? A di çka shkor niyet? Ani po bash çmera kërë. Se në kjerë me morë, bre! Që thë një braniku të natë zizë e ke po, kush me ta morë kjerën? Po kjo plastikë o pasin gjithët? Plastikë! Plastikë! Kjo plastikë! Se marë kjerën atë pyrë! Vyqe oj nujnë! Porët e zëtni! Porët i qëtë! Si kam porët, a mërë me shikë më lëmë për bëmërësi! Edhe ti pështi me në përmenë! Që ka i kënë që jenë do për të qyren? O se këm gole për këshirë! Se ki gole? Ta më bëmë më bëva aki që ditë në thë shka u bëmë e Bibel si që shtu e mësu. Po e mësu, a? Qëre pa? Po më vje morë për tyrë stemë kur për më shenjë këta dhe? Se për ti të e mësu e? Si vje morë për plisi bre? Për plisi të vje morë, ej! Hi që këtë pjeske gjuje? Këta ma kanë bojt bab e bab gjysh. Po, ta kanë bojt bab e gjysh. E unë se heke. Edhe të mide kanë bojt. Pas kanë bojt dhe lëveje sigur te. Portëm kalzën kur më jep. Mirë që tha, a? Portë. Merë kjerën bërë që... Ti kjerën me mua, pa qëfar të morë një kjerën i. Kjerën se marë me mua. O? Ti, qëfar buri e? Qëfar buri e? Së për të vjen morë mre, më kjerën e mërë. Ti, u du e një bakshish më onësët. Gëshka për të thëmë bërë. Më s'ka shti Martini me orë mi thonë të në qëtë lofë, se për ti në shka spritur. Qyre, 24 uri kje. Po? Fure. Mas 24 ure, fix 40.000 euro më ki bërsh. Janë fojdi për mështina bërë të në mu? Shimi një mjën e ti pro, moj porët e mija. Moj porët e mija. He që përë që? Qysh? He që që? Jo në jetë që atje? Mështim e dhjeshtë këmë. 24 ure. Mështim e dhjeshtë këmë. A bu do karat apo do në stilt mocës? Morre me mu. O, të kalë dzuva i. A? Je moçë, moçë kalzova, je moçë se kisha. Po shemi moçëm to. Je, u ka bluj te. Ne ka te origje. Ma mas as bum kes ngam ngam. Çe çapo. Apo do të morrë me. Stil gjorp. Apo do morrë. Çto komë të virë ran? A? Çto komë të virë? Po ti ha, ej. Nuk ka në virë Mr. Martini se ti. Kalzova, jo, ja komë të morrë minë komë të ngre. Apo do? Ka rruga bi asaj zhaka më të ngre. Apo do më të ngun vit, la dugi është ashtu më të shtyj. Shëshë. Pa shalone me kesh muzin. Mos po mjefshe mua pa. O, ma të që une. Aaaa, me sa njeri ku m'ka përcu june. Shë ngu, ngu baljeri, ngu. Hetë pas. Hetë. Hetë që dhe stonë. Une, që e pat... Hetë që dhe stonë. E, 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 Kom në një pas nuk e mirë, unë e kom kujtë në vlahit. E sopë s'kom bënë të? Pa vlahit me vlahë shumë letë. Pa orët s'mjep për 24 orë, 40.000 euro mi ki bërsh. Je e kom morë me ta morë e minën, edhe me ta ngrej zhak, ka rruga bi. Ua, që më qorët e kejtë, mësë pa për me ngru në dhe jemë të tonë. Që që minën? Da? Që pa që për tëmë? Nga mirë, po një në kejtë gjolliri i fërtë. Me muskë, me sane, me mjetë në plo. Cëla pjoga? Po asë për ta marrën e, ato unë mirë po gjyshe. Asë më përgjone një trejsh në plakë e. Unë ato si gjyshe kam, si gjyshe jemi është. Unë e përkallim, minoti me ta kari që pjesë krejt. Me ta kari që pjesë krejt. O bat. Me thonë gru në Habibit me ngrijin zhak. Unë e ta vetë, a më ngrishë po të thëmë. Come on. I bje pish më në gjustu. O ato ngrijin zhak. O bat, që ra për që vjen. Po, u është zhak të ngri, u është me ta karit plisin. Mas pori që e këshia ka me kështë të gjithë. Kur kom së rrunë? Mas pori këshia ka me kështë me ti. Zdhina bëqë. Po, e ti së në vinë muhe. U është zhak ka me ta ngri, ishme ta karit. Sa herë ma kanë more, ma kanë pru. Kën? Ja, ja, ta ta kanë pru. Po, veç nga shë pëtë. Po, veç nga shë pëtë. Zhak. Nga mirë. Fjallë të mirama të minja ti kishtë tu. Mere, edhe unë për të thëmë këfë qasë i burri, veç me që aty lohëmi. A, s'kjera s'pore s'ki, ti mati e sopë të tu. Unë e porë 24 ure, musikë. Hes pas unë e dërgishtin, hes për të mësëm qartë ma zi. Hes! Mo e mea 24 ure ki vure. Hes marin mu push, ka të të mu. Shkaj, kokënëm. Aja mu nësjem. Për herë të porë, bo në trim. A mo, këtë trima bo në bërdë vitë. Kështë që më qitin sakak, se në ryshë kësha blu.
I bësh vjekë mu. Mene e një ashtu mështu shonë prapër. Eu, habib, eu, po, nu shte kështi vetën. Më shtafë që si hum, në? Një me e nanqë. Po që ju, pas, e bojsh me shnet vetë kjo. Shko të Martini. Për pare i marrë shalë dhe sarën vyshin tashmë. Bashkë me që të rastën e mëramë. Që ja për una qatë gru kështë, më martuve që ja mërë e së të pare. E shtin gjina për thamë jasë sot gjakor. Ti po bonë si bepo në me më gjithë pali shkanesa në kjeqë, ti po bonë si bepo në mështu. Daj me ku mashtru. Edhe kësë ju në pepirvej u bo. U bërë në delë ku delë. Unë akë shukështu e kom qitë vetën të tërledinës tashmë. Ty jo me pedin ku shimë. Edhe kjo e di. Ta pravoj, në një shaminë së mujë qash në është bu. E gjoj një zhidhi, unë apet. Më së përbona me para, apet. E, unë, më së këmë hinë gjynabe, në. Ha? Me shku me gjithë gru. Në është taj vjen kesh, vjen o pikonotës. Haro me dika delbat. Po, po. Gjuna kom hitë e këte në në fytë, po. Pali. Haro me ti që të më ka prunë, po. Ta shemas me halal kësë me. Ja, më shvartë, se dhe. Ja kanë hek krejtë, e ka hongër dreshë. E ka hek, ma sëpi. Su i bëj fëmive, fëmija! Ua, Martin! Aja! Ua, Martin, u! Erë këtë dresh! Martin! Erë dhe petja! Ua, Martin, u! Se se! E, mirës! Mirës, me sëshë! Bëje bre? A që të kake, a? Aj, dresh! Se të bati? Ha? Ha? E të bërë këtu? Nuk ka hekë që këtë gartan qëto. Deshtë të mesë. Shka pa të vinë kumboja tash e të gjëre, kumboja në korek është të vinë tash. Tash është kuha me mjë kalamuqë. Se pra burë së përrejnë shpetane, mi këshirë punë tua, me këshirë grunë tane, mi këshirë fmi tu, me këshirë tokën tane, a pak ti puna ne na pa ardhë dhe mu përzidhe në bortemina. Nga? Ba sa bim? Ti be me gru kështë të najt. A? E thash dvi, tëri me tyqës. Ta shishmoj pak. Tëri me tyqës. Gjëna thash lehman u bu. Sen si kanë vynë, hajt. Lavi me gruën pa ta. Hajt, shkoll punë tonë, rrujo. Shkejtë po majtë ljudha. Hajtë më mëroa, që s'jellë më lo, hajt. S'jellë, s'jellë. Shka ku ke urtu mërë përna ku kem televizion të së më lojnë gjëra pa thonë mërë përcevi. A ti nështë edhe kumira për bëjsh në fiktin e vetë. Jo mërës pat kumira, se ti kesh aty. Ti falqe përsa bib, nuk falqa une. Ti mrave në arsuj ka mija, në arsuj aty në mrave, u mrave nuk u mloj gjo pa thonë. Nga mërët. Ma pa ca bib dreshje e honë. I po mra pishman kështu. Ja. Ska pishman. Tu pasa mu shtu brofa me sen. Ja. Ja. Për me lyrës zemër si ku mra pishman. Ska dhe drej. Mos me t'njo. Kom me nu, kom fiqiru, kom me nu, kom fiqiru. Ni me ju shka i një ngërbet. Ja u këna hungërin me. Ju ka shku jetë. A pedin? Ju ka shku për njëve qëtu. Edhe s'kini pas, ka me mojnë. A pedin? Na jena buk për mys. Na e në bukë për mësë. Ti, jo na, ti e bukë për mësë, ti e shenë. Unë e shumë qifta si unë. Shenef, a di shumë më thonë shenef, se shko njërë e krynë nevojë, që asë jeti. E di. Ti, një e këtë e fëtyrë me papas dhe jetë ashtë të këshku. Ma shumë më dosë një ashtë, që? Hajt ashtë të pasarit. A, po shkojnë, jetën e mija. E di, ja, ja, po rrimë ty, se po mojë. Po të një mojë bëjë shtim kardonin bashk. Jo, përse së më vynë me minë. Që ta marrë të kalamazni? Oj, nuk më vynë nima jote ku zhe hopa të sabit. Kom kalamazni? Pa shazë, zote, me porë me mojt, me mpuf, në dy fashet, nuk më vynë mojt. E kina kryu, pa të sabit. Tash moj e ty vesh gjyxi, së dhja. I bjenë shakish, edhe e danë. O kryu, pa të sabit. A të? He? Oso gotë se vlogë, kisë ki kom qenë. Po, jo, me, shto fjallit do është pëjdit me vakë? Oj, kom dhe shumë mirë. Po, balën të bilë. Shumë mirë. Mërë qepë, mërë shtrojnë ashtë të mundë. Ja, zëtë, se në ka ujshme për sabib. Ja, ja, ti ma më ujshme one, jo. Këtë shku, kime shku me ka mësafirat ja, qërë. Erka, ja, në shpeteme. Du më shku me në shu televizorin, me shku mi këshu lojme që aty, me këshu shumë. Ja, se, ja!
Bardoshi është aty. E ç'është kjo? Hajt pas avit. Martina kanë shan trejane shan. Në laf pi grove tua u bu. Cel apo vjen e një unë ajë. Ja bacabib, nuk kamo në gru bacabib. E di që s'ki po thash mës për dvej. Ja bacabib, e kena kry. A ja, thashoj mi qeter. Eeeu, kuku nona jem. A përshetun kjo ora 8 dhe të këqyr me përfitun e sana? Ta shta kom gjithë një kësi. Ta mën të shpis. Ja, fali me njerës shumë. Njera të rritë. Që ka shkaqikin të ko. Kom të borë dhe bërë. Shumë fali me njerës. A, po hec ka dole? Më punëture, po t'ka dhe lesh në dur. E rrime për punë. Që dënë? Ja. Me pak pore. Jam ka di... Me pak pore? A pet me pore? Ish pak pore. Bëba e vetë mi lipi. Ish mosht. Sa? Ish mosht haj? 30,000 tha. Ja. E kishin shpijen vesh në gora të gjonë. Ishala i shemet. Ishala i shemet. Ti... Së përdo ma. Ja. Unë e ti e kryjmë bëtë sabit. A ke vendos më rënu shtarabetës, ke qështu karapidik? A, bashkë karapidik do më rënu, i shola vish njetin e kina. Unë e ti e kryjmë bëtë sabit, pi te e nuk du mo as mjolt më hongër. O, ilë të më vjen pashra. Mjolt me pas, kisha unë vetë pas. O, ilë të më vjen. Mjolt të vjen jetë, bëtë sabit. E di që kumë bo bërlo. Ma kitë zëhjetë. E di që së kam fëtyrat me dojtë për para. Nga shëpëtëm. Në më kivlo. Ndash me dit po. Ndash me dit po. Në zërjem. Ishalla kur zote nuk shlirën. Ishalla për ditë ma të poshkën. Ej ma dhe zote. Të pofshën të e fur vetën kanop. Nashën o të prej kanopin i poshtër jam. Hajra! Jepo vetë vrosë se nuk bëj për për të madhe nga zep. Ha? Ka të li shpyrti të më zbona unë po. U ma mire bi punë me më vrone e kush bini me më rgjënohat. E për shka erdhe të ashtone? Mi ti marrë në gjënohet u ashka? Erdhe me t'kallëzua dhe me t'onë që për ku me di që fashmini në lasë një laki nuk kipet. I kom rap i shmonë te që aty mu. Erdhe me t'alip halal, me t'onë bëma halal, lasë një jem, dojla për anit, mura shafrak, shka kemi bon të ashtë. Dyher njeri në këtë dynion për marrë kë shafrak. Në kuhën a dule shemëcës, kër për hikën qimal, me bëmës me pas kush minejt goti, edhe në kuhën tem qështu. Po unë shqyqyr. A unë ka do apet me ma ngull dika? Martini kom rap i shmonë për t'kallë të drejt. Ju mordh, ti po mnem, a unë për tëmë zoti, kur mës mështuf që i kom punë të ne. Qlirof, kur je mas mështi. Në mani mëfë kësaj here, besën për t'ajopi, tek tërë Natasha t'kom bërë, këtë këmë t'i këthi. Po t'a fali me shpi, me shako, me kaketër, po dalë po hitë, si t'asht me vëllnet kështu. Vetë, pi qefi tem, vë që t'bërë loma së nxarja. Shoma? 30,000. Sa? 30. A jo tharë se për pare ka. E kam ditë pasha zotë, vlas një lakis hupët e ndash me ditë me adit lakë kanë mes. A? E kam ma fatnin, 24 sahat, më kanë thonë aj që smi qëtë parët këmë dhvra në bartonë. A, ja lumë pra, a me mujtë me njofë qëtë njëri edhe 30,000 ape une. Po veç nuk e di, që shpja e 30,000 vlavet e 30,000 plus ati. Qëre ko janë? Qëre? Pasha zotën e shky. Ma. A? Pasha zotën e shky i pëshurën, unë e fitoj këta. Unë e fitoj këta edhe ty s'ka me t'i dhonë. Qështu t'i shky, s'para ato është me gro. Ja, i shola, e shola... Këtë përbuz pak. Me mujt me e dit ku ne ja ki bërgj, 30,000 euro, se përvekje me t'vroj për 30,000 euro. Papiqurë. Aj, kush? Papiqurë. Uja lungësha, a zamër një hongësha. Ej, zot, a vish në posha. Në posha dikun edhe 30,000 unë e kam ja dhonë dhërëot, vish me në hekë qafe. Vish me pos me t'vro edhe me në hekë qafe. E kreve, bësabim. Qështë do me dalë të vërë ti? Kush me dalë të vërë? Ja, zdalë. Se në hukë të kanë vërë vlarë. Që ku e kam traktorin e mad Që shto prejom? Që shë kom pro punën. He? Dëshë më mështi ma felë se më mlonë veç me një këbron. Po dje era? A, ta bëj heloq. Unë sot jam sa jam gjallim të bo heloq, një katun e lima për zdekë. Ne pash numër në papiqullës, thuj Martini, thuj 30,000 euro ka do me t'i folë dhërati kipi meje. A s'po mje pa? A? Unë e ty me dhonë pora? Si të mi dhonë Martina? Unë e ty me dhonë pora? A si të mi dhonë s'po mështirana? Kur një? Që shë apë të thëmë veç? Po edhe me se këthejrë, i mushët menja, pa shku unë mi thonë me se këthe taj pjesë nuk këmë lu. Besën për tajo për sa tërnejsh kime nej qështu, edhe tartë deka dekësh me nej hotel, që shumë dëshë këtu. Përse tartë deka refkia drafë në bërtonën. E,
E në mësh me pështu pi shatrina, se pi krejt neve ki pështu. Krejt ta kena bo halal të kena fol. Në mësh ti, në bashk me pështu pi refkis. Që jetën ekipi meje, bësh ta kam. Pi atina së pështon, se jem mësu me ne, kohre e ka bo një Kosovë, e bëfa jota do kemi himja morë kjerën atina. Me shtunem bo, ata. Me bo unë. Shka? Me përdu edhe një strategji temën. Edhe rëtë mi hymi nërshetla me pështu, shka thu ti? Me pa po strategji ti, ishe marrë vesh me ta në fillim, po ta pasa ngushtu punën, ta pasa kop gabzerën, e për shetpun kjo arte une. A një këshyre. E, nuk është ai martinë si une. A i kohre në zotit banë, 200 herë konë policie ka dollë, atin as policie s'ka shkaj bojnë, o, bacabib, po ta shpasero në tarak, e ta shgahe. Unë më konë ventonin, e një potere në abortonin noj. A zotë jonë të... E ti, bërë kështë punis për shëkut ke i saltie në abortan. I shola ma nëzergë të vret. Qau, mështë shumë o në abortemin, bacabib. Po vejoni pëshërt, më konë i mirë, kështë në e grotë. Koko në. Jo, mërë pahalo s'kom dekë. Në shkaj. Alo? Policia? O bacë, nga. Kom thirë për një farosti. Po, edhe një sahat o bacë, vjen njoni, ju e njifni për juve nuk on, i pa një. Po, e këshimojt njëherë një 48 sahat në fladat. Po, a i me bëmve t'i shilt. Që pje përshën zonë. O basë më ka hina bërë. Ishtë qorta, i tha unë s'nijas për shtetas për tyja. Po, përshën zonë i muzikës, dyherë gryhemi në frak ka pas. Po, pështëj. Po, qysh pështëj? Po, basë se njëherë ka pas zonë rima, e të një ka pas që obërtojnë të kuqin. E mi e kim ka pas zonë kur për zemrës nuk desma, mësë tëtë. Po, edhe më ka thonë, nuk mi jep 40.000 evra. Ka më të vëro. A vini? O bo bat. Po, unë sot mu i me shty. Mira, po. Më su vërë në lejnë se po më vratë, së tu vratë, mos kërish ka vini të një mo. Hajt, bas, falim mirë, në gjërë jem. Hajt. Po, për më vëro mu. Ehe, kalaja, me full. Më vëra më së nëmë kanë vëra shkijet, po më vëret papi qullu. Vesh më shtu fësha, tani i kalëzaj Martini. Pa e tra është zullumin, beba. O, të këtëna kom e prunë dhe regje, 3 kilo kom e lënë. O, edhe e që si bëhot, kom ja bëhot. E hajt e këshyme. Ta hot. O, bim qene! O, bim qene! Kosobe, kosobe që po e merë i rësht në bërtaj me hinë kështu. O, bim qene! Ha! Fajtë, pa! Ha? Ja, më më zonë! Ha, bat? Ku përshkani? Ha? Ku përshkani? Ku që kështë të shku mi qitë qene të ujë se u kallë. Të kanë sësë. Dë lëvergji, ja. Ha, bat. Hale, kato, hale. Hale, kato se ka që dë fjollë të maj me kështë pa dhunë. Kuna? Kuna? Të dhe që të shtete? Po, maj, shpish ka të rësipimi unë o zavë jam keqë. Që këna po zlovet? Ha? Që këna po zlovet? A mi ke po porët? A mi ke po porët për të vjeti? Jo, vëlla bëq. Pse? I bon. Po? Po. U dash me që gruën në Tiron. Për qa? Ha? Për qa gruën Tiron? Ditë harëve me t'kallëzu bas të mujnë e mëramke, mujnë e nënë të jo. Sa, alo, po të përën ty, ha? Po, ba që halloj në të furt. Mësërraj, o, bërë në blakë, mësërraj, për fëllë drejtë. Mosë në luft, mi kam pas të shkullë, tre brejtë. A i ke bo porët aja, visë ti? A? A i ke bo porët aja? Jo, për pas të mi kom bo, vëllë. Së mi ke bo, a? Ja, të shmonë, se ku pëm qeni? A? Që duje? Të dojta, po jim konë frekë, vërë të gjënë. Qërë? Ha, bërët. Porët. Pse mërë? Porët! O shko, ma, bërët. Porët. Policia. Kuku no. Shka u bomë, kështu kush i thirë. Që të dhirë, këtë binë rejtë na. Që të dhirë. Po, bërbat, Allah. A i mirë, bërbat. Mirë, a mu i ta mundullë. Që ati o, që problemi, kusht? A? A na ki thirë? Po, bërbat. Ju kum thirë, bërbat. E, s'ko kur qëfar problemi, e qkejnë regull është. Aha, s'ko problemi, aha, aha, aha. A i në pjesë të... Kur përsh, kur përsh, nëse prekni viktimën. E, dhe të përsh. A, qa ashtu. Shpedit cilë a viktima, cilë a agresori. Qe, bashku e ki për pora.
Kush jeni ju? Unë jam Habib Bajraktari në shtëpi tem, në bar tem, qysh po më shë edhe vet. O bas du lapi shtëpis, t'ju kallëzoj të shre në skeja, t'kallëzoj deklaratën tem. Edha që vi? Qysh jem kontunaj se jem a mirë në shtëpi tem, jem dollë në bar me shku mi qitë qeni t'uj. Po rrenë mëre, po më sërajë mëre? A për një bas, kjo jeshi pa kultur? Gjdo sen, që e fali krejt ko mu shkru. Mos i thuj, po rrenë. Po mos të rrenë buri plak? Shprehu indërum. Jem shku ka qeni mi qituj, veç kur ka nërë ta hygjim në bërë ka plap, më kapën prunën qitu, po më lipin bas harash po më qesin, që kjo, shka ish që kjo problem, ish në zërë një prishtim për këti, më ka prunë që e kire në bërë, për shumë zonë muzikës, dy herë grehemi në frak ka posë. Unë jakëm shk... Kjo vetura, kjo është e njovëdhën për polici. E, këta për njëhni. E njovëm këta, kjo është e njovëdhën për polici, kjo i ka 280 e kusur vejpra. Ha, e, e hongër. Qaj shabat më së gëtë se me mund së ta qëtë, po që? E që kjo, po ushtrejke, kësi, bodybuilding, a ushtrejnë basë ma shumë gjykë sa, bi që? E, kjo ma kanë gjitë për fyti. Kësh dës, ta më së sarit ash? Ja, basë. Abe, nga më ti më zarit për njëri. Nga më ti më apit. A, basë, nga shë po të thëmë, a guzoj me të fujë për dëvërë? Guzën. Qyre basë, shë qyre që kina juve, shë qyre basë që kina shtetin tëmë, unë këm luftu për që ditë, e jëmë konë në luft gjithë ka, po kërse këm përmena ashtë, penzit veteronin smarë, e këm dhonë këtë për ata që s'kanë. Respekt për ti. E basë, tash, masok 20 e kusur vjetë mas luftë, me orë veteronit, me ina bërë, këta gjemë tri, që unë këm konë atër këta ashtë lim, ashtë bom njetë munis që më konë, në Kosovë në tërën për shë, basë ti e dinë ta shka bëjë. Unë e përshë ati shka dushim që tu... E? Qka a që kjo? Që basë edhe... A, basë e pas kem shifa? Qka a që kjo për... Ti e pas kellon atë nga... Ti e ma kellon. Kush mërë une, une... Kina është, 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 është. Ti e njovëm për polici, i e pe i këti momenti arrestuam. Ka dhërë mësë masëllë durem dhe erëm. Këtë po këthej ka vetë. Ka dhërë mësë masëllë durem. Këta po ma ja? O bip qeni, da në erë, o bip qeni, da në erë, dalë. O bip qeni, ka dhërë. O palit! Del pi buve... O palit! Qëra, tu ma pëshu, o palit! A ju mësurë... Au! Ma qiti synin. Ti pe i këti momenti arrestuam edhe ti bashkë, me papi qullon e s'ni ati në gjuzë. A, bas ma nëzire synin. E që hangëm ka një mujë shiri bipqenit. Hajt bipqeni, hajt. As një fjall. Se dalë naja bipqeni. Se pa të bo për krypë ekip se lo. As një fjall. E, mëre batë, mëre batë. Apo bini një dhe ju. Që me mu nuk ka. Mu me mlon me full pështoj. A, valoj që ty të kjeri këtha shveca. Shkuva. A një kërën pronë në qëtu. O, bëthi shë isho lavinët a polisë që ka do një rast ma ironë, na foka që erdhen, e pështuva, tash këmë shku Martinit, mi thonë, apo më sheku jam saj, aj me siguri vesht, o të i mujtë të pritë më së pëmërosin. Qëre bosh ka pjëthëm, rrinin drejt, zëti, kërës që hu, bashkë kur t'ja mërmenë që ju më shenë një dirë, edhe 2-3 qilën, me kërë, po, me pare, po, këta në burkë, po, Martinin pa gra, po, Luja, Habib, Luja! Kërë, ue, mine! Ta, unë përshaj Luja, që kënë, bënë më goti! Se pështu më dhe njëherë!